rikthehemi në studio, por do zhvendosemi më një herë pasi do shohim një intervistë, janë dy vëllezër nga Pogradeci që ata mbajnë akoma gjallë traditën e serenatave korçare. Ne do të ndjekim intervistën ndërkohë që bashkë do shihemi sërish. Nëse kaloni bukur, mirupafshim dhe gëzuar. Miq të vizionit të pasdites, ju përshëndes. Ditën e sotme jam në një shoqëri shumë të veçantë, me dy vëllezër të cilët kanë pasion muzikën, veçanërisht serenata korçare. Unë kam kënaqësinë që t'i kem pranë meje ditën e sotme, Ronaldo dhe Klisi Kapa. Përshëndetje, kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit që ftesën. Në fakt, vëllezër, keni pasion të përbashkët muzikën, por instrumentat ju ndajnë. Njëri luan në tastier, tjetri luan në kitar. Të mos kalojmë, do kalojmë pak më vonë te kjo pjesa, ta nisim nga pasioni për muzikën. Kur e keni nisur? Sa të vegjël? Besoj se në moshë vogël. Pasioni jon ka filluar që në moshë 5-6 vjeç, duke patur edhe trashëgimi nga familja jon. Babai. Babai ka kënduar. Luan ka kënduar. Ka kënduar edhe në fisharmonik. Domethënë edhe në kërcim valli, domethënë kanë qenë siç kanë qenë në kohën më përpara që kërcejnë në këto. Edhe duke parë edhe ata, vazhdojmë edhe ne, meqense edhe zona jonë përfshinte edhe serenatën. Okej, me pa tjetër që njëri nga të dy do ketë ndjekur rrugën e tjetrit. Kush është më i madhi në moshë nga ju? Më i madhi është Klisi. Pastaj Ronaldo, sa vite diferencë keni? 4 vite. 4 vite. Kush e ka ndjekur rrugën e kujt? Kush e nisi fillimisht me muzikën? Edhe pse është më i madhi? E nisa unë, pasaj filluam të dy edhe... Në vogël si rrugën e babit, në fiks si babit. Pasaj vazhduam edhe duke ecur me përpara me ato idejt që kishim duke kënduar. Serenatat, lejta, popullore, zhanërat ndryshëm. Zhanërat ndryshëm, por fokusin të serenatat. Të serenatat. Pikërisht për këta arsye, edhe pse ju kemi ditën e sotme, sepse shikojmë që serenatat janë muzike vjetër, korçare, ande e kanë originën, edhe pse ju jeni nga Pogradeci. Po, pak a shumë, një zonë është. Një zonë, i preferoj. Të njëtat kërë nga janë. Ka edhe disa serenata edhe Pogradeci që i ka të veçanta, po më shumë janë marrë nga korçat. Të gjitha atje. Korça është baza, të më dhe zemër e serenatave, atje është zdo gjë. Ati ka lindur e gjitha. Ndërkohë, Ronaldo, sa vjetë që ke qënë kërë ke njësë me muzikën? Kam qënë 5-6 vjetë. Ke marrë pjesë në për festivale, apo? Po, atër është merja pjesë në këto që këndoshin koncerte për fëmi. Edhe kam marrë edhe qëmim në parë në Pogradecë. Ke qënë, të të mba, 10 vjetë, 11 vjetët, kur ka marrë qëmim. Kam duar me gjithë një këngëtar të tjetër, kanë qënë dy këngëtar që kam marrë qëmim në parë. Pastaj ka kaluar të këty, të Klisi. Kemi duke u rritur, duke ndryshuar edhe rrymën muzikore, se nuk mund të këndoja me për fëmi, se urita edhe në moshë. Normalisht, por në fakt, doja të ndalesha pak të kë muzika juaj, sepse dihet që kulmi i, ose kulmi i kënaqësisë një këngëtari është pa diskutim momenti kur bën krijimet e veta muzikore. Ju e keni publikuar një këngë, është kënga e parë juaja, Serenat, Traketru. Po, ka qenë serenatë e vjetër, e modernizuar tashmë edhe nga ne, edhe duke krijuar edhe muzikën edhe këto. Muzikën e rregulluam ne se teksti, domethënë si ose si këngë ka qenë shumë e vjetër, nuk është se e solën. E risollët në një version të ri edhe shumë të bukur. Si ka nisur ideja e kësaj këngë? E këngës tuaj të parë. Këta kemi, do më dhe na i kekëshim kërkisë, nuk e se e dinim, do më dhe në shok nga Korça, edhe këndojnë e këtë këngë traketruk, po e kërkuan disa herë, një herë, dy herë, tre herë, edhe duke të gjuar ata, e mësuam edhe ishim duke u thuar me Ronaldo. Se edhe për tekstin ishte e vështiri që ta gjeje të mamë si që është. Se nuk e gjeje do tekstin si është shumë e vjetër. Shumë e vjetër, edhe me Ronaldo duke esur, duke u thuar, pëse mos e bëjmë këtë këngë? Traketruk, serenat, u fiksua vetëm traketruk, edhe për videoklipin nga ndimuar njërëzit tanë. U doli fantastike, sepse ndezëm një zjarë të mapë, me shumë mundima, i në benzinë. E gjithë ideja e këngës ka lindur nga një udhëtim. Po, udhëtim. Ronaldo më përmëndi pak që keni qënë edhe të dehur në atë moment. Më të regoni pak për këto momente. Të parë, ku në e kanë kërkuar. Ku në e kanë kërkuar një halë ishë. Në pushime dhe në e kërkuar kërkonin këtë këngë, atje dhe më të në... Lindje dhe si ide, edhe është edhe si për ta mësuar edhe më mirë, edhe pasaj pëse të mos realizonë në diska të bukur. Dashuria për këngën është e madhe, por gjithashtu edhe për instrumentat.
ju të dy luani nga një instrument. Tani, si ka lindur, fillimisht mësuat instrumentin dhe pastaj ju dedikuat këngës apo ishte e kundërta? Njëkohësisht, kanë qenë paralel, të dyja. Të dyja paralel. Do të thënë gjatë instrumentave kanë, instrumenta të dyja. Gjatë gjithë kohës do të thënë paralel, çdo gjë vetëm paralel. Kur këndoje duhet ta shoqëroj edhe veten me pak fjalë edhe. Dhe meqense jemi tek instrumentat, pa diskutim që nuk mund të largoni pa na e luajtur një pjesë nga kënga juaj. Kitarën e kam unë këtu dhe do t'ua kaloj ju. Kërcet banaku, kërcet vera dhe konjaku, e drake trut, kërcet drakia, se kështu ve ka shoqria. E drake trut, kërcet banaku, kërcet vera dhe konjaku, e drake trut, kërcet drakia, se kështu ve ka shoqria. Bravo, fantastike, fantastike dhe normalisht që serenatat nuk dalin kur jashtë mode. Do të mbeten gjithmonë në mod. Do të jenë të qyra nga publiku gjithmonë. Okej, kjo... I këndonin vajzave. A, i këndonin vajzave, i këndonin dashurisë. Dashurisë, po. Të qëndrojmë pak këtu, a ka pasur ndonjëherë ndonjë person me kërkesën për t'ju marrë ju, për t'ju çuar për të balkonit të të dashurës së vet për t'i kënduar një serenat? Po, përshëndetje, kemi unë me gitarë kam bërë shumë herë. Edhe ku kam qenë në shkollë, po në Korç nuk e zënë nga razisë në Korç, në balkon në Korç, po në vende tjera kam bërë shumë. Në vende tjera, po diskutim. Ditë lindje, ose... Edhe kam qenë, kam bërë përshëndetje shumë, shumë mirë me kitarë. Ndërkohë ju personalisht, a shfrytëzoni këtë pjesë faktin që bëni serenata, të bëni pak për vete vajzat? Lisi është i fejuar, të fejuar e së tënde sa herë i bën serenata? Sa herë mundet, sa herë mundet, sa herë jam atë. Se nuk mund t'i këndosh në mes natës dhe natës, në ndjekë mund. Kërë është momenti, varet, ose shumë mirë i kam dërguar për shëndetje edhe nga telefonin kur kemi qenë larë, po edhe kur kemi qenë që kam patur edhe kitarë në vete, po pëse shumë mirë. Një mënyrë romantike, pa diskutim. Ndërkohë që, Ronaldo? Në fjesë që këndoj se për të më shoqëruar kjo edhe e qoj unë, i këndoj unë. Unë shoqëruar. Për ju nuk këndoni vetëm serenata, sepse normalisht në evente, në dasma, në gëzime familjare, preferohen këngë popullore. Kryesisht jugu, ose të zonës tonë, po e po Vradecit, edhe Korçës, edhe ju, pak nga Shqipërinë me isme, shumë pak nga Në veriu se është edhe theksi ndryshe. Kam theksin edhe nuk mund t'i përshtatim dot theksin. Pa diskutim që në për evente, në për dasma, ka edhe momente ndoshta cikletshme, ndoshta gazmore. Na tregoni një moment të tillë. Ka plot momente. Një moment të gazmore janë. Të shumë të gazmore. Të fortë, ka bërë Ronaldo dhe më thëmë, po ka qenë shumë i vogël, 90 vjeç. Që atëherë shkonte në për dasma. Shkonte në për dasma, edhe shkoj këngëtar. Kur përcillet nusja, vitin e vjeçit. Po, si që kemi ne kërë. Njerëzit që ishin aty të vuan ndasëm, e njihnin Ronaldo shumë mirë edhe i shkoi njëri aty tha: "Be këngë një pa në ndarë, më do ta çajësh." Është një këngë e vjetër që ka qenë. Shumë e vjetër, popullore, marr mikrofonin këtu, ndavi i pi në ndarë që ndihet të çajësh. Ai kënga ka i pa në ndej, Ronaldo tha i pa në ndarë, më do ta çajësh. Siç më thoshin edhe aq i vogël. Ka edhe këngë. Po sa momente tjera ka plot, po. Momente tjera ka plot, po. Momente tjera ka edhe nga njerëzit kur janë atje që rrezojnë çfarë. Se në çdo dasmë ndodhet edhe në të hipin edhe qeshra edhe po. Le edhe pjesë të këngës. Po. Po. Shumë komike që ndron edhe lem. Po mundohemi se jemi në orar pune, kupton? Po që. Ta menaxhoni situatën. Po. Serenatat mos e mohoni që janë korçare puro. Edhe pse zona e Pogradecit dhe Korçës. Qytetin. Ka disa serenata të tjera. Disa këngë që janë pogradecare janë original, pak do të them shumë të ngjashme me serenatën. Për këtë do ju pyesja, serenatat korçare, po këngë pogradeci, cilat janë këto këngë që ju i keni gjithmonë në playlistën tuaj, si për t'i kënduar, si për t'i dëgjuar? Ka pogradecare të vjetra. Çfarë kushtohet qytetit? Po për liçin. Për liçin. Varkat po nisen, është një këngë edhe një tjetër vajzat bukura ka pogradeci. Ka donë shumë liqenin apo mua. Kjo vajzat bukura ka pogradeci është serenat? Po. Po serenat është fix. Po serenat. Edhe një refren nga kjo e duam, me thënë të drejtën. Direkt. Hajt moj vajzë,
Dera noi të plesim, ai, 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 ai. Vajza të bukura ka po gradesim, ai, ai, moj vajzë. Vajza të bukura ka po gradesim, ai, ai, moj vajzë. Kjo ishte për vajzat të pogradecarë. Për vajzat të pogradecit, unë jam i vajzë pogradeci, gjithashtu. Kështu që falimderit. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha ditën e sot me këtu. Erdhët Enkas nga pogradeci për t'i kënduar dashuri. Serenata është kënga e dashuris. Falimderit shumë. Falimderit edhe ti, kënaqësi.